Neće biti individuice tvoje. Vini youtubera koji ni gamera mi sarat na Gamecast TV, unio meci, u kthevam bas nici ne pezat mi vjetve, me lojnat e broserit zlap, zlap, pik i o. E ku më shru emnin quality pja bojm high, se na e na high e gjith, Gamecast TV emnin e bona, nuk ma shini këtat ma usit pja ndrojm skinin, vet me kas te kom dal, ma usit mës për ndal dika, ka diçka të kaltërt. Që ishtë e marim na, edhe pianisim. Loja është, si që shëshini edhe vetë në është apriuve e kaluj dikush, duhet me cilë që shtu qemi i vrak ta, si që ta që shëvrava, kur e vraj dikon, po bot kjo rumbullaki maj malë edhe maj malë, shumë rizik që tu, op, më kapi, më pështoj, syn, mos syn, myti syni, mure qenef, që reky, anane ta dërgoj, duhet më mësu që është me cilë që ta qështu. Oba, adhe tash mu afru dikush. Afro, afro ti. Thug life, afro ti që se bone, sa u bone respawn. Që kopil ko ka kjo, a? Azizi, që Azizi? Aziz, Aziz, për momentin njena 60 në vend, ej. Vendi ma i miri. Aziz. Oh, loja, po të shtike me shtyp. Shumë herë qëto pula. Ade bile qëto, ade edhe qëto. Dy vrasi i bonem, që ashtu. Edhe dy. Tri. Mo, bro, ku, qa kom bo qëta shë. O, mo, qërë kjo ton ke top, ej. Du me thonë, po në rritet topi kur po lujmë. Kur po lujmë, sajrë pi mari ma shumë edhe ma shumë, po në rritet topi, ade tash ik reklam, ik. Ik, kisha dasht mi u thonë se giveaway-n e qes nesër mas dite, ade kape, kape tash, kape qet, kape mëre, a qa o zërë, o, kja dit i vrava, që ashtu, rritmu, rritu, rritu mo, mo qa kom pështu tash, ik, ik, cilës tash. Cilë qëta shvromi qëta, uuuu, sa i vrova se. Loja është për me të shku nerva number one, po na nuk do të dërzohë qërë, kjo sa u rritë e ja me mujtë me vrojë qëta qëta sh. Së për njeki me bojmë na i vrasje të furë qëta sh. Kjo sa u bojmë malë. I këti, kliki. I këse jena të njekë diqka, diqka special, diqka gigant. Ma bre, puta! Mi t'i prej shnervat, zlap i o, zdi qka dresim shtini me luj që t'loj. Kush është profi për që t'loj, dhe t'm kalzën, tash ju. Une, toni një profi. Dy vra si i boni ton, boni një profi. Qara, qësh duhet me vra? Qa ashtu do në merit ketë sulmusin ton, ma mërë mos ungull. Qa ashtu, e cëta marrë shpirtin ty, e cëtë ty t'kuq. Ej, qëtu e në të ndajt gjinja 24 orë, une qëtu për parë nërë e më të e luqë qëto. Veq e po është ta shate, zdi as kur ka dalë kjo loja, sen zdi. Ade të marë, qa ashtu tri copa, tre veti pas ka vroqë kjo. Ade, bravo edhe ty të marë, që ështu që, aaa, Srinka King, ajde, ajde. Ajde, do nëmi tesh. A do nëmi tesh? Prej ta cili ishtë mo bre taq! Qvar loje... Kujna... Që Azizi pas ka vro... E, gishtat mu kanë pi. A kini lujtë ju qëtu? Qështu që... Ketë loje, shajtëse... Ah, tre veti pas ka vro, kjoj mirë. Që është duhet me najt një vende me cilë nuk jëmë ka di. Po menoj pali vrit. A bot me maus. A, po, ja, së bëj ka. Nuk di a bot me maus. Veq e di që duhet. Kape që carit i limonin. Za. Kape, nerva me të shku kjo loj. Po edhe pak është interesante se na duhet. Mu... Mu... Ade ta këta ishtash.
Ade që të kuqin mu ishë me marë. Ade kështu, cile bab, cile mosuasine, cile bab, opa, mo, mo, mo bre ku mor. Jo, nesër në bas dite në qëtë vakt, thojmë kush është fitusi i giveaway të boj një video të shkurt një minuta, dy, s'kom qka medali unë aty veqim direkt një YouTube, i marim ato komente, edhe e qesim aty direkt e prekin, edhe direkt ja qoj mesajin njerit që aty qenë YouTube që aj që ka komentu, edhe direkt ja qoj mesajin, e shaj mesajin, e ma këthen, e qeli edhe mesajat në Facebook, për mu lajmru, 13.000 kë, po shkojmë, nështë apri juve, nuk i keni dit ju, mo, bravo, bravo, që kena bo që ta është dovrasje, dikush nështë nuk i ka dit, 7 vend e, 6 vend jena për momentin. Hade, gjuja mytë që ato dalë parin vend. Mytë që ato, bravo. Mytë edhe që të kuqin t'ja marë. Mytë që ta dytë, mytë, bravo. Sotin vend jena, a ka dikush? Nuntin vend, 13 kë, 6. Cilë. Tash edhe mazare kanë, o do më ka puta, 6 vend kemi. Nese din dikush nëj fore, a diçka qëtu, dhe të më kalzon, se unë nuk ju më ka di as të një foren që t'loj, ta zësht, para era që janisim, që me limona. Ajde, cile babë, se ti e fort, a që t'madhin, o, për pak me jamar që ti t'madhin, shpirtin. 72 në vend pi 6 kampionat jon bo, nuk jon lind që është të që edhe na duhet me luj që të loj për me dasht me dalë pare në vend. Ajde, kupi u kalën që kjo 7 tonë shi fort pas ka fat. A që thash, ajde ta cilim njere kështu, ajde që ashtu pe cilim na. Na e cilim, deslë, de, ku e ka dan, ku e ka dan, mo, kur po t'ko apin qëtu dy vetë, pa që ki, cile, ova, ku, thash se pështova, qëre që kësë, sa qila, moni mërë vla lemni, a dhe poprovoj me qëto pull atjera qëtu, mi vrama shumë. Ajde, droj. Qa gjehem betë që aty kë ka vra, kogja? Qëto gjelbërtin duhet me njekë, se ka vra plët. Bravo, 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 sotin vendrom qëtash. Po në update, shtatin, mo bre tatë. Cile, qëtë veç mi u shku dikujna kush është parë në vend, veç me mytë, pja merë shekrejt ato që i ka mytë. Që kjo për shambëll i sariti, boli madhë koka. Një 3-4 veta, 5 i ka vra, ku, që shpi zgatët kjo, a tybe. Cile, Leon, paska edhe shipe këtona. Ku po pëkaloj, Matrix. Lunia dhe ju të na e bojmë një ditë bashk me hi, me bo bashk këto një video, me që të mos përbojmë dilin. Mere, syni, ndohë këtë se veç unë e më pa fatë qëtu, se veç mu po masakrojnë. Pumba, zhumba, samba, rumba, estju, 22-tin, qëtu mi vra 5 vetë për delshe pare në vend. Qëra kjo he, satin është, ajde, në gjithja, uuuu. Cile bob, mo bre. Halo, si e kem kap, fo, që këto e në to e njekna. Qëto, unë e zdi që shpohesin këta edhe për cilin që shtu më do. Do të me egzistu një farmunësie, veç Moskov me maus që shtu.
ndohet se vesh me mouse po bëj ka me cil. Ate ti Jones. Ku i kaloj e? Ma bre. Du me thonë kena mbrit 6 invent shok, shkoni në atë video ku o giveaway edhe komentoni, boni një share edhe shihem nesër mbas dite me një video me spjegu, du me thonë e bëj të shkurt 2 minuta, nështë nuk e qesë facecamin, hi veç direkt në YouTube, e marë linkin e YouTube, si aty random e preki, si del, që ati fitu si të meni ere, ja qej mesajin, që i Facebookin ku me qel, edhe me më kontaktu në Facebook. Nëse s'ki Facebook ju që e fiton dikush, kontaktom komente edhe merem vesh. Shihem video nashme.